Akuzat të pabazat të ngritura mbi dyshime, keqdarëse dhe shpifje i ka konsideruar kryeministri Edi Rama. Të gjitha deklaratat e opozitës për skandalin me mbetjet e dyshuara toksike që u prodhuan në Kurum e u transportuan drejt Tajlandës. Shkrepjes në ajër të akuzave dhe fantazive malinje për të vazhduar helmimin e shqiptarëve. I thirrur në interpelancë nga kreu i grupit të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, kreu i qeverisë Edi Ramaj është përgjigjur pyetjeve të ngritura se si u lejua eksporti kësaj ngarkese toksike, duke thënë se këto akuza janë të fabrikuara dhe se s'ka asnjë fakt që kjo ngarkesë të jetë e rrezikshme. Kujt i përkasin mbetjet e rrezikshme? Çfarë veprimi kanë kryer autoritetet përgjegjëse shtetërore? Këto mallra nuk bëjnë pjesë në kategorizimet e parashikuar në kodin ndërkombëtar detar për mallra të rrezikshme. Edhe aludimi për mosveprim të administratës portuale apo asaj detare, në rastin më të mirë është alogjik, ndërsa në rastin më të keq kemi të bëjmë me një aludim psikopatologjik. Drejtësia do të vendosë se kush janë fajtorët nëse rezulton se ngarkesa ishte e rrezikshme, thot Rama, i cili shton se nuk bëhet analizë për çdo ngarkesë, pasi kudo në botë funksionon me vetë deklarim. Çe e ke bërë ti Kurumit që nuk i trajton siç duhet mbetjet e rrezikshme? Ke marrë në i veprim ti kundër Kurumit? Ndërkohë që Prokuroria Shqiptare dhe Agjencia Europiane kundër mashtrimit, OLAF, vazhdojnë sot të jetojnë, goja e pangishme e politikës urrejtjes ka ngritur akuzat dhe ka caktuar fajtorët. Interpelanca nuk kaloi pa akuza për te mbetjeve toksike, ndërsa Bardhit, Rama ja kujtoi premtimin e pambajtur për Sali Berishën. Po nëse unë nuk gaboj, është zotria që tha, po erdi Saliu me flamurin në godin, unë do iki nga politika. Nuk iku nga politika, iku nga godina bashkë me flamurin për të bajtu kokën latë e për të parë Saliun. Edhe për plasjet e vjetra për akuzat për vëllain, kryeministri nuk ja kurseu Bardhit edhe në këtë seancë plenare. Do duroj deri kur spaku të nxjerri të vërtetën. Dhe pastaj do kemi dhe i ballafaqim tjetër bashkë. Ballafaqimi nuk mbaroi pa ironi. Ku kapesh si kriminal shkeljet ligjit, nuk bën transparencë, po përpiqesh të shmangesh, të fshihesh, siç ka bërë qeveria gjatë këtij muaji. Më dual malli i të shkretit lul, tutorit të mëparshëm të këtij figurës që foli. Prej më shumë se një muaj, autoritetet vendase dhe të huaja janë vënë në lëvizje për të hetuar një ngarkesë prej 816 tonësh mbetje të dyshuara të rrezikshme që janë nisur nga porti i Durrësit drejt Tajlandës, pa pasur aprovimin e shtetit pritës.